I Bohova ka ndezur qelsin e dritave shumë gjyrshe që sinjalizojnë ardhjen e festave të fund vitit. Kanë qenë nxënësit e shkollave dhe kryebashkiakja Luiza Mandi, të cilët kanë ndezur dritat festive në sheshin qendror të qytetit, ku është vendosur dhe pema e vitit të ri. Krahas dritave të vendosura në këtë pemë, dekori dritçues ka prekur të gjitha rrugët kryesore të këtij qyteti. Mjaft qytetarë u mblodhën për të shijuar atmosferën e krijuar mes këngëve dhe zbukurimeve festive. Sheshi qendror i tij u gjallëruar edhe më tepër nga atmosfera e krijuar nga fëmijët me performancën që dhanë në koncertin që u organizua me këtë rast. Kreu i bashkisë Libohov Luiza Mandi shpërndau dhurata për fëmijët e qytetit. Ajo ndërkaq përcolli urimin nëpërmjet mikrofonit të RTS Gjirokastra për festa sa më të gëzuara. Me rastin e festave të fundvitit kemi realizuar 36 koncert të vogël festiv. Bashkia ka organizuar shpërndarjen e dhuratave për 80 fëmijë. Në të cilat shpërndarja u krijoi mbas ndëgjes së disa pemës së vitit të ri. Kjo është një dhuratë simbolike me të cilën kalamajt të ndjehen të lumtur, po dhe ne gjithashtu që plotësojmë një pjesë ose një ëndër të këtyre fëmijëve. Në këtë atmosferë festive, urojmë kalofshin 34 festat e fund vitit. Urojmë për një vit të mbarë plot shëndet dhe begati në familje, në çdo familje të Libohovës dhe gjithë Shqipërisë. Në këtë ditë nuk kanë munguar urimet e ngrota të fëmijëve për një vit të ri sa më të mbar dhe plot buzëqeshje. Ata rrëfyen mbresat e tyre lidhur me atmosferën e krijuar në këtë ditë. Ndezja ceremoniale dritave të pemës së vitit të ri është kthyer në një tradit në Libohov, që shoqërohet edhe me fishek zjare, një atmosfere këndshme që shoqëron këtë qytet në prag të festave të fund vitit.